Autoritetet italiane në Rom kanë arrestuar 7 persona si pjesë e një hetimi për trafik të palishëm në menaxhimin e mbetjeve urbane në rajonin e Lazios. Mediat italiane shkruajnë se në mes të arrestuarve spikat emri i biznesmenit të njohur Manlio Terroni, monopolist të menaxhimit të mbetjeve në Lazio. 86 vjeçari që akuzohet për lidhje kriminale me qëllim trafikimin e mbetjeve urbane, mësohet se është lënë në arrest shtëpie për shkak të moshës së thyrë. Të arrestuarit e tjerë janë ish presidenti i rajonit të Lazios Bruno Landi dhe disa zyrtarë e biznesmen. Hetimet mbi këtë grup kanë zgjatur 5 vjet dhe janë drejtuar nga Koneli i Karabinierëve. Sergio Di Caprio, i cili në vitin 1993 arrestoi bosin e mafias italiane Toto Riina. Nën hetim janë gjithsej 21 persona. Gazeta Corriere della Sera shkruan se Terroni kishte monopolin absolut për menaxhimin e mbetjeve urbane të Romës dhe të gjithë rajonit të Lazios. Ai ishte pronar i landfillit të Malagrotos, të mbyllur me 30 shtator të vitit të shkuar, pas 30 vjetësh aktivitet. Pas arrestimit, prokuroria ka vendosur edhe sekuestrimin e disa pasurive për 18 milion eurosh. Emri i Manlio Terronit është i lidhur edhe me Shqipërinë. Grupi Beck, i zotëruar për tij dhe Francesco Becchitit, pronar i televizionit Agon Channel, kërkoi 2 vite më parë 430 milion euro si dëm shpërblim nga giganti energjetik italian Enel në lidhje me ndërtimin e hidrocentralit të Kalivashit. Në një artikull të vitit 2012, Corriere della Sera citon Francesco Becchettin, administratori deleguar i grupit Beck dhe nipi Manlio Terronit, të ketë thënë se Albanian Beck ka fituar në Shqipëri gjyqje ndaj Enel, kompani të cilën akuzon se ka tentuar të vjedhë koncesionin. Afër 9 vite më parë, grupi Beck ka tentuar të futet edhe në menaxhimin e mbetjeve urbane në Shqipëri.